në krye qytet është hapur libraria më e re. Librari kjo që premton të sjell tek lexuesi artikuj të ndryshëm. Shkrimtari i njohur Fatos Kongoli ishte i ftuar i parë në promovimin e kësaj librarie. Kongoli ndau momente me lexuesit, ndërsa firmosi për ta autografe. Pas humbjes e Ismail Kadares, rreth një muaj më parë, çelja e librarisë është lajmi më i mirë për letërsinë shqipe dhe librin.